Përshëndetje, mirë se vini te dita e vlogmasit 19, sepse ju kisha përgatitur un pak te 17 që nuk do arrit 18. E ndjeja njerëz, ndjen kur bjen psikologjia, bjen energjia, bjen humori edhe do njëri ke të vështirë të gjesh tematika ose argumente të flasësh çdo ditë te kamera. Është herët në mëngjes, edhe arriti dita e madhe për mua. Do ikëm te spitali, bëj analizat që më ka shkruar doktoresh. Crossing fingers do shkojnë të gjitha mirë, crossing fingers që do jetë diçka normale që kam pësuar edhe me pak diçka kënde ande do më kaloj, I don't know. Por dje gjithë ditën Klajdi ka rendur për spitale vet, sepse ata të siguracionit nuk po na parandimonin. I ka thënë do i gjej vet spitalin që do të çeguan, ju vetë ma paguani sepse ajo po vuan e ju nuk po na ndihmoni e kënde ande. Mori apuntament për sot, dje për sot. Bravo burri. Tani do bëhemi gati, të pim kafen e të shkojmë. Dhe kjo gjë më krijon happiness, sepse kur nuk je mirë me shëndet, jo kam thënë 1000 herë, nuk t'intereson asgjë tjetër realisht, derisa të kthehet shëndeti. Pastaj kur ke shëndetin, nuk e mendon shëndetin. Po kurse ke, koha jashtë vazhdon të duket natë. Nuk kemi parë një tek pullëreze dielli, që edhe kjo është mjaft shumë sad. Burr, pasi të mbarojmë nga spitali, ti do ikesh te puna. Po nuk i ke te puna. Ikëm te IKEA ose në Primark që nuk do ketë aq shumë njerëz tani. Hop, kujt i erdhi super ide. Opa. Aje. Fuego, turururu. Ma rriti që thoni email nga IKEA që më dërguan lekët e mia mbrapsht nga divani që kthyem. Kështu që tani mundem të filloj të blej gjërat e tjera që kisha vënë në sy. Edhe dy janë gjërat e tjera që unë dua të blej, dy mobilje. Njëra është sold out, edhe te dyqani fizik, por edhe online nuk mund ta porosisësh. Tjetra ekziston. Kështu që do desha idealisht këto ditë të shkojmë ta marr. Se kam frikë që do më bëj prapë si divani, që nuk do mundem ta gjej më vonë. Edhe do më vi realisht shumë keq po ndodhi kjo. Klajdi dje në darkë vajti të luaj padel. Është bërë padelistani. Lereni futbollin. Ka filluar me padel. Nuk e mban me asnjë njeri këtë burrin tim. I kanë dhënë ato musteqet një super fuqi, të gjitha i bën. E bëra radiografin, çdo gjë vajti në rregull. Unë që jam tepër frikacare se i thash do ndjej, më tha jo nuk do ndjesh gjë. Po më tremta jo gjëja që duhet isha vetë në dhomë dhe ishte jashtë dhomës kur unë bëj radiografin, sepse ato janë reze të dëmshme. Në përgjithësi më duket absurde ku kemi arritur me doktoraturën, me këtë lloj shkencë, edhe si drejtën kemi arritur të kuptojmë këto gjëra, domethënë si drejtën na vajti në mendje që me reze mund të shohim kockat tona. Kujt i vajti në mendje kjo gjë, si u bë gjithë kjo puna. Edhe po ta mendoni mirë, nuk është se ka pafund vite që ekziston kjo si shkencë. Domethënë i zhvilluar në këtë fazë që e kemi sot. Sa vjet mund të jenë? 100, 200, tremb kjo gjë. Se them, por sikur nuk i dim të gjitha. Më doli edhe një TikTok ku doktora diskutonin gjërat që nuk dinte doktoratura. E thoshte një anesteziologe që ne bëjmë anestezinë, e dim që funksionon, e kemi pak a shumë iden, por nuk kuptojmë pse trupi jon në anestezi flegjum, vjet në zero, nuk kupton asgjë. Imagjino, e kjo më krijon akoma më shumë frikë kur duhet të shkoj në spitale njërin tjetër. IKEA it is. Çfarë the që IKEA është vendi më? My hell. Vendi ëndrave të tua që të kalosh ditën tënde. Si kjo është ajo që po kërkoj të blej, po është më e gjatë. Praktikisht erdha për të marrë këtë, dua të heq nga studiat të bardhën që kemi, sa është më vogël, edhe kjo më duket që nxjerr shumë gjëra, plus të mbush pak më mirë dhomën aty. Unë dje që po kontrolloja, e pash që ishte disponibile këtu. Prandaj erdha këtu. Edhe sot disponibile e tregon, vajta pyeta që ta blej, më thanë nuk na lën ta porosisëm mbase ka ndodhur një problem me programin, edhe na i nxjerr që kemi copa të tjera për të shitur, por në realitet nuk kemi. E më tha ktheu nga data 20 deri 23 thotë që do vinë të tjera. Super. Kështu që erdhëm kote deri këtu, sepse do duhet të rivim. Dhe porosisja në shtëpi, po duan 65 euro vetëm dërgesën deri në shtëpi. Pse ti harxoj unë ato lekë? Vi e marr vetë me makinën time më mirë. Kursimtare? Po që buri më solli edhe te Primark, shikoni çfarë buri mirë është bërë sot. Shumë të bukura këto pouches, edhe Christmasi. Mund të gjesh edhe fillimin e emrit të një personi dhe t'ja bësh dhuratë. Gjeta këtë xhaketkën, që e varur më duk mjaft shumë e bukur, po tani e veshur. Edhe më duket mëri e madhe, edhe nuk mëri aq bukur. Po do e desha pak më të ngushtë pas trupit, nuk është për mua. Më bukur, por nuk është kush e di çfarë. Më pëlqen ngjyra, e më pëlqen që do e veshën për ditëshmëri, por e dini që më pëlqen disi edhe kjo. Ai kanë dalë like-it, kanë dalë në mod. E mendoj që në përgjithësi jam mërzitur vetëm me palto, e dua diçka ndryshe. Por është shumë e hollka, nuk është për të mbajtur ngrohtë. Dhe meqense se na erdhi ora e drekës, ulëm të hajmë një pjatë makarona. Buon appetito. Kush do të më bëj një dhuratë? Ja, kjo kapelja këtu shumë like-it. Jo. Blevëm të paktën disa dhurata që kishim në mendje të bëjmë për familjarët e Klajdit, kështu që nuk na iku kot dita që erdhëm deri këtu. 40 minuta
minuta rrugë për Ikean, edhe të Natal të na thotë jo nuk e kemi. Të më tallë. Ti erdhe me gjithë qef. Me gjithë qef erdha, unë se desha mobilje, prandaj erdhe me gjithë qef. Do ta shoh atë studion të bukur. Më morën telefon kur isha te spitali nga Jusku e më thanë të shtunën na sillën e divanin. E thash do ishte perfekte. Montonim sot nesër mobiljen, pas nesër e divanin. Happy girl. Jo, do më bëjnë të vim përsëri. Edhe nuk e keni ide sa bezdije ka burri. Bravo, nuk e keni ide sa do grindet Klajdi kur duhet të vim këtu. Kush e duron? U kthevëm, po i direkt lushes ta haj sa hyra, po bëja zjet tjetër sepse shkreti po priste neve që ka kaluar ora e drekës. Bebka ime, tani do i ve mami direkt lusitimis, do të ve mami e mortadela, do të vere e gjithë të mirat e botës. Kur ulëm të hajmë, po kërkoja diçka në telefon dhe vajta në fotografitë e vjetra, edhe më dolën fotografitë e lushes që ishte bebka. Edhe sa është rritur, edhe lushka ime e ri, ishte i gjithë i zizi, tani është zbardhur, i gjithë surat ka është zbardhur qenkës time dhe nuk arrin ta koshta perceptos që po rritet, se ty të duket gjithmonë po i vockël, nuk kupton ndryshim. Po kur shef foto, po okay, ka ndryshuar, po më rritet qenka im. Ti do jesh gjithmonë një bebka për mamin tende. E vërteta është që shumicën e gjërave që mora nuk mundem t'ju tregoj duke qenë që dhurata. Nuk mund t'ju tregoj dhuratat para se t'i jap. Këto janë gjërat që morëm neve. Atëherë, të filloj me këtë që ju tregova që provova e mora. Turtleneck, golfin, kaf sepse unë në përditshmëri veç gjëra të thjeshta, dua gjëra të thjeshta, edhe kam shumë gjëra që kanë detaje gold njërin tjetrën. Tash po e marr këtë ta kem. Klajdi mori një pal bizhame, ka si këto, por në ngjyra bezh, edhe i vesh gjatë gjithë kohës, janë shumë të rehatshme. Mori këto ngjyra që janë pak më Kristmas, më festive. Mora këto tutat që ju thash që nuk e di ku i kam sepse i kam blerën, po se di ku i kam. Janë me lesh brenda, mbajnë shumë ngrohtë. Dhe pastaj gjet edhe këto tutat. Thotë që janë termike, po janë shumë më të hollka, sepse nuk kanë lesh brenda këto. E thash mbase. Këto mund të më mbajnë më rehat, mund të ndihem më e volitshme duke veshur këto, të më mbajnë një lloj ngrohtë me të tjerat, nuk e di. Ishin 8 euro, këto ishin 13 euro. E thash ok, po marr të provoj. Dhe gjëja e fundit që mora janë këto sim free shorts. Janë 3 pal shorts, e zezë, gri dhe e bardhë. Dhe ekzistojnë raste që mund të kem një fustan shumë të shkurtër ose një fund shumë të shkurtër, e dua të ndihem pak më rehat, e gjithmonë më duhen një pal të këtilla. Edhe jam munduar t'i gjej në Shein, por më duket ishin më të shkurtëra se ato që desha una. E prandaj si kisha marr. To, si i pash, më duken madhësia perfekte. Gjithsesi duhet të provoj dhe të kuptoj pak. Por tash me që i kisha para, i marr, kur të kem nevojë, hop, të them kur të kem nevojë, duhet i kisha porositur. Kështu që po, këto ishin vlerat tona. Nuk kishim nevojë ndonjë gjë e vërteta është. Ti thash më shumë për mobilin vajtëm me që e kishim atje afër edhe Gran Rejnën që është një qendër tregtare shumë e madhe dhe kemi edhe Primark. Morëm të gjitha gjërat që na duheshin, të gjitha, jo, më bën 1-2 gjëra akoma. Duhet i bëjmë këtë fundjavë. Nuk e di çfarë do bëjmë përpara këtë fundjavë. Do presim të vi divani, do e montojmë, do shkojmë të marrim mobiljen te IKEA, do shkojmë të lajm lushen, do shkojmë te dhurata e tretë e Klajdi, do shkojmë të gjejmë dhuratat e fundit që na kanë ngelur, do filmoj, do editoj. Kisha vënë në mëngjes çarçafet e mia për tu lar, kur u ktheva i vura gjëra të thajnë, sepse kur u ktheva ka kaluar mjaft orë, unë ula editova pak që të shoh sa kam filmuar sot. Tani u than, kështu që ti vend ti kemi sot të larka, fresh and beautiful. Sot nuk ndihem shumë mirë nga ana e kurizit, se sot më ka zënë deri te këmba, edhe po më dhem gjurmë gjithë ditën. Jam te ditët e fundit që po pi kortizon, edhe po pi shumë pak, domethënë 1/4 te një hapjeje. Nuk kam edhe ato të më ndihmojnë, edhe kuptoj që situata nuk është përmirësuar fare. Çfarë jam ndier më mirë, jam ndier thjesht nga ilaçet. Jo të shoh pak kur mundem t'i marr ato analizat. Çfarë date? Datën 22 që i bie hëna. Se 2 ditë më than ata. Po mbas 2 ditëve i bie shtunë do jenë mbyllur. Përse? Përse për 2 ditë mos i binte e premte, edhe të hënën të shkoj ato doktoresha. Pse ti duhet të pres të vuaj akoma? Erdhur ora e darkës. E vërtetë është që do desha të gatuaj diçka të mirë, se kam uri, por nuk kam fuqi edhe nerva. Kështu që për Klajdin pulse e kam gati të futet në air fryer. Just a second, prej se duken vetëm mustaqe. Më bëj shaka. Ja, i kam mishin këtu, gjë e shpifur. Klajdi po qeron patatka. Darka gati, çak bam. Çak bam do me thënë shumë shpejt për ata që se dini. Mbrapa shikoni që do shohëm dramën e re që ka pëllcitur këtu në Itali. Piksin kemi të hapëm tani, si jam edhe shumë e sigur. Më duket që kemi të hapëm nëntën. Është këtu. Flawless Poreless Primer, një produkt që të vem para make-upit. Më duket që është primeri i dytë që na doli ky. Dhe te Douglas i do hapëm Can't Wait. Do hapëm 18 është e madhe. Do jep një mask për fytyrën tani.
Hydra Plus Ampoule Serum Concentrate. Është nga kjo marka Barbour. Janë serumka të vogla. Për fytyrën i vëm para kremit hidratues. Ka edhe një hapse plastike apo stafat që të çash qelçin, se më duket që kur çajt ky qelçi ngelen copka të vogla brenda e prandaj kanë këtë aplikatorin. Nuk jam shumë e sigurt për këtë. Edhe janë 7 copë, provojmë një javë. Shumë nice kjo. Edhe 19-ta. Po, tani flasëm, një dhurata të bukura. Është nga Sol de Janeiro, një body mist, dhe është numri 40 që i roza. Është alkohol me erdhi për momentin. Është embël, vanilja woods and musk. Edhe është edhe një size që e fute çanka e merr me vete. Kështu që unë njerëz diku këtu do ju le edhe do shihemi nesër. Besoj që nesër do filmoj.